Nga kryesia e kuvendit pak para se të niste seanca plenare e kësaj të enjte, kure parlamentari Ilir Meta dhe garancise para ardhësja e ti Josefina Topalli, nuk do të preket nga asnjë padi penale si ish ministri imami. Po të kreni pak majdas, mund qikoni fotografinë e zonjës Topalli aty, të cilën unë e shosh do t'i para se t'i nëzirë, edhe cilën do vazhdoni ta shikoni për aq kohë sa unë do t'jem në detyrën e kryetarit të kuvendit. Por nuk ka zgjatur shumë dhe ish kryeparlamentarja Josefina Topalli nuk ka nguruar të akuzoi kryetarin e kuvendit Ilir Metën për spastrime politike në administratë. Unë dua denoncoj zoti kryetari i parlamentit. Ju përsërisni çdo ditë këtu se jeni shumë konstruktiv. Nëse konstruktiviteti juaj është për të bërë terror me administratën e parlamentit, siç bëhet me çdo gjë tjetër, kjo është një lajm shumë i keq dhe është dhurata më shëmtuar që mund t'i bëni pluralizmi demokracisë në ditën e themelimit partisë. Ju mund të keni shumë të drejtë. Sepse unë nuk e kam të informacion që keni ju. Po nuk jam unë kryeta parlamenti për të marrë me emrimet atje. Unë jam kryeta parlamenti. Jam kryetar parlamenti për të kërkuar zbatimin e ligjit. Ndërsa kryetarja e komisionit të jashtë, Marta Dade, ka kërkuar në këtë seancë plenare që komisioni hetimor parlamentar që mund të ngrihet, të hetoj dhe shpenzimet e bëra në 8 vite nga Josefina Topalli. Vërejtje që kanë bërë Komisioni Europian dhe aktorët e tjerë të Bashkimit Europian, lidhur me transparencën në zbatimin e çështjeve buxhetore në parlament. Është një shqetësim që vjen prej kohësh dhe në fokus të këtij komisioni, do të dëshiroja dhe do të sugjeroja dhe kërkoj mbështetjen e gjithë parlamentit të bëhet një hetim i thellë i gjithë shpenzimeve të parlamentit për 8 vjet. Sipas Topallit janë hequr nga puna mbi 60 punonjës të administratës së kuvendit.